Për shumë njerëz, Shën Peterburg është e vetmi arsye që të vizitojnë ose do të vizitonin Rusinë, historike dhe jashtëzakonisht e bukur. Kjo Venecia e veriut, siç e quajnë disa, padyshim që ruan atë hije shqiptare dhe elegante që Moska nuk e ka. Ai qëndron në detin Baltik dhe ka atë vulë aristokratike sepse për dy shekuj ishte kryeqyteti perandoris ruse dhe është themeluar nga Pietri i Madh. Siç thamë dhe më parë, ajo u themelua nga Car Peter i Madh në vitin 1703 me idenë se do të ishte një derë për perëndimin. Për më shumë se dy shekuj, ishte kryeqyteti perandorak. Derisa pas revolucionit rus të vitit 1917, kryeqyteti u zhvendos në Moskë. Gjatë atyre viteve të pabindur, ai ndryshoi emrin në Petrograd e pastaj u thirr Leningrad për nder të Leninit. Për shkak të bukurisë së ndërtesave dhe rëndësisë historike, që nga viti 1990 u shpall trashëgimi botërore, por nuk është vetëm një qytet historik. Sot, Shën Petersburg është një qendër tregtare, financiare të shumë prej industrive kryesore ruse. Dy portet e saj të mëdha janë shumë të rëndësishme.